Fendiri, chickeny arlı kto, çinak nizir nevesi familie, pra me rastin e fesis të marsit, e përgëzoj këtë emisioni juaj që është emisioni pra i kushtohet femnave shqiptare. Në këtë rast, unë po e marrë fjallën, mund të flasë lirisht në emën të makit, të juroj gjithë nënave shqiptare, kosovare, anë bën botës 8 marsin, urime 8 marsi, 8 marsi urime. E kështu, na un për 8 mars për veti makit gruas time i kam bler një dhuratë diçka që do të jetë surprizë. Nuk do të tregoj tash se nëse tregoja u kupton nuk më jetë ajo surprizë, do të thoni dini të gjithë nuk ka asgjë gjë. Ama kështu pra unë komplet diçka shumë interesante ku më befasu makin me dhuratë. Mas andena për 8 mars, për 8 mars kam vendosur që me anën, pra nanën e makit, kemi vendosur këtu ta presin së bashku, sa dhe gjalli vogra, bitin të arsëpunë me dalë, anë tash të ditë që qërë shtatë o zote po fëthajnë. Ndërsa Maki ka vendosur me kolegu në vetë Mishelin, tash Mishelin visë është i njërë, për të gjithë dhe vërbër një person shumë i njërë në Kosovë këto, ajo ka vendosur ta shkojnë në një parti dikon qa po divna në Gjakova, në Peja, prizare nuk e di ka të regua asë mua, po te ke funda e është punë e ty nëse mu s'pë më interesan vala, në kësë oran për veti me anën këto. I kum maru, i kum qitë gati, kam disa ka të gjybega, po tash merë me menën, anë po, po ka qef me ara, Maki po ka qef me, me rushterun, unë po kam qef i thaë qashtu, ama për hatër tanë, se kemi po kitë me ara, në bisoj se kemi me kalu shumë bukur, e kështu pra, po ne kryesisht si familje kalojna shumë bukur, bash bile dje. O zot kur më kujtohet. I na dal jo dje jo par dje më duka si kur ka kon ndul pa ngërmi, a din hajta ai pas, le sa ne më mërmë djalin për tore kur ata Mishel. Jo pasha zot e donë par se jo tash hajde dhe ti Mishel pra masi tu ka tek se na ka pusi antar i familjes të qyrës. A beso se ti më dopi vllau tem ata. Kur më sa nera po shkojnë në ngërmi aty, po rina me anë djalin po lujnë sa ne. Kur Mishel ju kishte kartë po shkojnë i thekë makin po shkojnë në mal çanina me kish çako çasko. I kish rëdi kur do arrush ato diçka. Di vallaj ku na tu net prit një saat, s'ka prit dy saat, s'ka ishin hu, pa ta o zot qa kum po të kish, një dy të me dhëm pa të më dhëm shë, po mas anja pit mu keq këne ta, kur i ku pa mas një dy orë, as një sa kur po vina ta ishin kush, ishin një sit, o zot ishin lodhe që tjerë, o qa kum po të kish me mishinë, ta shra pesh komaj, a qështu, ta shki mu një sit. Mas andena du mi të regu edhe një gjarja shumë interesant. Mishidhe a beson për para sa hervike. Si i kiti dera Mishidhe, thup, unë alë kërri, ma menja, o zot, su pone, laj, nga një me qira këtu nuk majna, pse gjalli vukë nuk pilene këtu, a, edhe sa hervike, a i su unë alë kërri, ma asë benzin nuk isha ke gati. Qo, a vulloj, këta, qo, a vujke nuk e ti. E ta shkush me shku, Mishidhe unë vike marë, ma ki suba, i ke me shku gjalli vukë, u që isha veç, ka isha, o e kena një pomë benzinit, po e kena larga të hamon, a beson që kitë Kosovën, si sajnë 2-3 pomë, pasi se diko ka një para shpije, ne që nga gara fati, gjësati të të me shku, gjësati me artë. E shku isha më dole që ashtu një dhejt 15 herë, kur visha ta, i posha di qka, keshin a njena, knina, thësha, qka di qka nuk regull, kur dikur të këmë zbulune, si u hija i Mishidhe, da ti të lëk ma ka nërë, ato në siguresa ka nërë siguresën, visa këmë që mu me marë benzin, me vaj i gare, por në tani të kur i mësova këto fore. Masa ndjena një tregu edhe në diska tjetër, është të shumë pak, diska jenë pak nervos, që ta shumë ak ju nervozua, se që po dine që po thonjë, ta shumë nërë me kesane që po punojnë, po dojnë me këtë i bugjet Kosovës, a kuptan? A bugjetin Kosovë aty s'po ka para, as kur gjo? Sa e maki përshamë sa e ka pas rogën, këta pëdojnë me abu bugjetin Kosovës, sa e bjene aty 2-300 euro. A maki nërë 800 euro nuk e hanë, his, e hanë badjove e koha. Gjithë kush në të mënuot nuk e hanë. Masa ndena që du mi ka zonjë diska tjetër shumë interesantër, sot që ka dobë, e kam një farë kushije që të vesat e kam një farë. Por të vjetë, ali me mustiq, një farë mustiq qohu, ima ku ku të jam bëllat të kirë, më do ku të ka shqit pak, e tani, kur po vjen aty sot, i kështë shti du që të përmas, edhe po vjen tha, a, qa po ban aje, që shqie ta heret, o tha shqie, thash, mësë më thirë, thash ta heret, po tak, e la se të ton tak, e më thirë, që shdo, tha, një tak, e tha kështu, tha, du që rukë qitë ke pegu, thash, mësë ko qitë më refale, sa ne, thash, a kin dora aty, thash, a për dam shpina ati shka, tha, jo, jo, tha, nuk po më dam shpina, tha, më një farë dhurate, opa, thash, i pas ka pru, thash, më siguri, ma, kitë për të të marë, di shka, ti na i luja, di shka, thash, me siguri thash këtë urat, këtë e nxirë lullën, o, oh, thash, vesat, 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 mësë të shuku, mësë ishë t'i kave shumë venshtët. Kër më masa një apo thotha jo, ala e tha maki, tha jo, tha po ty taki. Uff, njëra di mu ka si si shtot. A që ki, tha që u të anua që ka shqit burri plak që u bëgë shtot. Tha që mësë përne gane, tha se për maki, tha jo, ala e tha për ty, tha dhurime të të marë që. O, sa që këna botu kishme ato, se u të anua e krejtë.